John Martinaj është një fermer nga fshati Mushani njësisë administrative Dajç, që tokat e mbjella me pemë dekorative, por jo vetëm, ju përmbyten si shkak i situatës së krijuar në qarkun Shkodër. Dëmi shkaktuar nga përmbytjet është i madh, pasi kostot për mbjelljen e tyre janë jo pak, tregon fermeri. Mushani në shirzi gjitha tokat, domethënë çka kanë në poshtë, nëna janë përmbytur. I këto masir azinaturës, të në tokat pri gramëshe dhe në të kisha e shirësit, edhe këta janë përmërë në tonë, tonë janë kënë të mjellë në përgjithsi pjesa më mëllë, e këtëne janë kënë me kultura dyta, foragjere, për blikëtëri, të tonë kënë shkuda. Edhe ne i ka pasë toka që janë kënë të mjellë në me foragjere, kënë edhe lullë dekorative. Jonë gja janë pasuisën përgjithsi, tonë shkujnë dëmë, me këtë në rase për mënë kësho, kja kohë, për dje, fillaj e ra uj, sa dhe dje, këtu, për dje ka kënë komplet e me, të ndirë dje nodë ka fillu e ka ra. Fermeri thekson se përmbytjet u shkaktua nga shkarkimi hidrocentraleve dhe jo nga sheo. Kja ma shumë ashtë lëshimi i hidrocentraleve, se shina cigara, se na, i tu jena rritë, jena bënë i këtë moshë, edhe këshë përmbytjet me moment për 24 orë, i të mëzbendit s'ka bëva kine. Aktualisht në njësin administrative Dajç nuk ka shtëpi të cilat kanë prezencë uji. Si pas raportet të bashkisë Shkodër, në këtë njësi janë vetëm 100 hektar si përfaqe tokë bujqësore e përmbytur, kryesisht në fshatrat Mushan, Shirq dhe Pentar.